Ermal, të përshëndes, a mund na sqarosh pak se çfarë do ndodh në vijim, cilat janë procedurat që do të ndiqen dhe hapa që do ndiqen më tej për të ndjekur dhe deri në arrestimin që kërkon SPAK të Arben Ametaj? Fabiola, vetëm prej pak minutash ka mbritur në ambientet e progresit të posaçme vendimi i Parlamentit të Shqipërisë që vendosi që t'i hesh imunitetin deputetit Arben Ametaj, tashmë ish deputetit Arben Ametaj, dhe ky vendim i zbardhur ka mbritur në ambientet e prokurisë të posaçme. Tashmë do të jetë prokuria posaçme që me këtë vendim të zbardhur edhe me dosjen në ngarkim të ish deputetit Ahmetaj do t'i drejtohet gjykatës së posaçme, saktësisht gjyqtarit Erjon Bani, i cili është dhe gjyqtari që ka dhënë më herët disa vendime kjo sa i takon sekuestros të vendosur ndaj dy banesave në pronësi të Ametaj dhe familjarëve të lidhur me të, do të jetë pikërisht ky që do të marrë vendimin në dhëmb këshillimi. Pra, të gjithë provat e dokumentuara nga prokuria posaçme së bashku me heqjen e imunitetit ndaj zotit Ametaj do të jenë në dorën e prokurisë posaçme për të vendosur fillimisht në lidhje me kërkesën që prokuroria kërkon atë të arrestit në burg për zotin Ametaj. Bashkangjitur këtu në fakt edhe po themi edhe vendimi se ku ndodhet zoti Ametaj, kjo referuar sistemit Teams, që më pas të bëhet edhe shpallja në kërkim ndërkombëtar, kjo dhe referuar masës që pritet të jap gjykatë. Pasi gjykata nuk është se ka po themi të vendosur se cila do të jetë masa, edhe pse kërkesa e prokurisë është ajo e arrestit në burg, por janë në alternativë po themi të gjitha opsionet. Sigurisht masa e arrestit në burg, ajo e arrestit shtëpiak, detyrimi për të paraqitur apo dhe refuzimi të treja këtyre dhe asnjë mas ndaj zotit Ahmetaj, por kjo do të jetë në juridiksion të gjykatës së posaçme, e cila pra gjyqtari Erjon Bani do të vendosë në dhëmb këshillimi se cila do të jetë opsionet ndaj zotit Ahmetaj. Kujtojmë që ndaj këtij të fundit prokuroria e akuzon atë për të paktën tre vepra penale, atë të korrupsionit, atë të pastrimit të parave dhe fshehjes së pasurisë në hetimet e nisura prej vitit kaluar në fakt në lidhje me ndërtimin e incineratorit Elbasanit dhe mandej në lidhjet me zyrtarët dhe administratorët që kanë ngritur incineratorin Elbasanit të Fierit apo dhe landfillin e Tiranës. Mirë, Ermal, faleminderit për raportimin.